Surja Kaf Mekase 25 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit Kaf Betohem në kuranin e lavdishëm Po Ata që ditën që nga gjiri i tyre u ka ardhur një paralajmërues, kështu që mohuesit thonë, kjo gjë është e quditshme. Val, pasi të vdesim e të bëhemi pluhur, do të rinjallemi sërish? A i këthim është i largët. Ne, e dim sa prej tyre i mërë toka. Tek ne, është libri që i ruon të gjitha. Mirë po, ata e mohojnë të vërtetën kuru vjenë, kështu që ata janë në gjendje të turbuluar. A nuk e shohin ata qielin që qëndron si për tyre, si e kemi ndërtuar dhe zbukuruar, pa pasur kur far plasaritje në të? Ndërsa tokën e kemi shtruar dhe në të kemi shpërndar male të palëvizshme dhe kemi bërë që nga ajo të mbiin gjithë farloj bimës të bukura, si mjetë ndryqimi të mendjes dhe përkujtes për, për qdo robë që i drejtohen zotit të vetë ne lëshojmë nga qieli ujë të bekuar dhe nëpërmjet tij krijojmë kopshte, drithra që korren dhe palma hurme të larta me tufa frutash njëra mbi tjetrën, si ushqim për robërit tan. Në këtë mënyrë ne me shi e ringjallim tokën e vdekur. E kështu do të jetë edhe ringjallja. Para tyre ka mohuar populli i Nuhut banorët e resit, edhe fisi themud, edhe fisi ad, faraoni dhe vëlezrit e lutit, edhe banorët e ejkës, edhe populli i tubas, të gjitha ta i quajtë gënjeshtar të dërguarit, prandaj ndaj kundër tyre u përmbush dënimi im. Val, a mos u lodhëm ne gjatë kërimi të parë? Jo, por ata dyshojnë në kryimin e sërishëm Ne e kemi kryuar njeriun Dhe ne e dim që i pëshpërit ati shpirti i vet Ne jemi më pran ti se damari i qafës vet Dy engjëj i rin ati nga e djatha dhe e majta Dhe për shdo fjal që a i thot Ka pran vetës një mbikqyrës të gatshëm, për të shënuar atë. Agonia e vdekjes do të siel të vërtetën e jetës tjetër. Ja, kjo është ajo se cilës përpikjeshe t'i ikje dhe do të fryhet në sur. Kjo është dita e kërcenimit. Qdo shpirt, do të vi i shoqeruar me një engjël grahës dhe një engjël dëshmitar mohuesit do t'i thuhet Ti ke qeni pa vëmendëshëm për këtë Ta ta kemi ngritur perde në syve Dhe shikimi ytë sot është i mprejt E shoqëru i ti, Angel, do të thot Këtu është shënimi i veprave të ti që kam gati Do të thuhet Hidhni në zjarë qdo njeri jo besimtarë Kryeneq Pengues të të mirave Shkelës dhe dyshues në fe Qdo njeri që ka besuar në zot tjetër Përveç Allahut Kështu pra Flakeni atë në dënimin më të rëndë. E shoku i ti djal Do të thot O zot i yn Unë nuk e ka mashtruar atë Por a i vet ka qenë në humbje të madhe atyre, Allahu do të thot. Mosu grindë një para meje, unë ju kam paralemruar me ko. Fjala ime nuk ndryshohet dhe unë nuk jam i pa drejt me robrit e mi. Atë dit, ne do të apyesim gjehenemin. A umbushe, e a i do të përgjigjet, a ka edhe më dhe jo largë prej aty, gjeneti do t'u afrohet besimtarve të devot shëmë, që do t'u thuhet. Kjo është premtuar për ju, për këdo që është penduar dhe ruajtur nga gjunahet, që e ka pasur frik të gjithë më shirë shmin, edhe atëherë kur nuk e shihte kush, e që ka ardhur me zemër të këthyër nga Allahu hyni në të gjenet me pache e siguri. Kjo është dita e amshimit. Aty do të kenë qfar të duan, e pre nesh do të kenë edhe më shumë. Eh, sa breza shumë të fuqishëm, ne i kemi shkadaruar para tyre. A ta brodhe në për tokë, po a mund të gjenin strehim? Vërtet, këtu ka këshil për këdo që ka zemër, dhe me vëmendje dhe dëshmon. Ne i kemi kryuar qijet, tokën dhe që gjë që gjendet mi distyre për gjashtë dit, pa ndjerë lodhje, as pak, andaj, duroje atë që thonë ata, madhëroje zotin tëndë, e falenderoje atë para lindjes e djelit, Dhe para përëndimit Madhëroje atë Edhe në një pjesë të natës Edhe pas faljes në namazit Dhe vëri veshin thëritësit Që thëret për një vendit të afert Ditën kur ata do të dëgjojnë thirjen e vërtet Ajo do të jetë Dita e daljes Rindjaljes Jemi ne Ata që japim jetën dhe vdekjen, te ne do të kthehet qdo gjë. A të dit, toka do të hapet, e ata do të dalin me nëzitim. Për ne, është e lehtë tim ledhim ata të gjithë. Ne, e di mirë që farë ata, por ti nuk do t'i detyrosh ata me dhunë që të besojmë. Prandaj, Këshilo me kuranin, këdo që ka frik para lajmërimin tim.